përpjekja e vazhdueshme për udhëzim e sill udhëzimin. Shikojnë të vëzër, udhëzimi është begatia me e shtrajnë që e kjevën. Nëse e marë këtë begatit, po të kishtë e pas mundësi, njëri u minimunu begatit dhe me i vlerësu begatit, do të ishte begatia udhëzimit e pa konkurencë, në gjitha aspekt në përmë begatit e cira. Apo, ma e shtrajnë begatit. Ma e shtrajnë begatit. Duke qenë që është begatia me e shtrajnë, njerëzit mas lirë të pagujnë. Apo, mas lirë të pagujnë. Ma dje, mas paku janë gatë shumë e pagu për këto. Sa pagun njëri për shëndet, a ka në cifre të të tomë që të shqyra, që ka do që mdurë, minim jera s'paguj, për shlejtë, a thush, ja, qekë është i hapur, sa do që të kërkohet, veç mos mu shë heqë. A ki për shlejtë qekën e hapur, po për të hapur në ki, jo që për veti, për prandarë dhe familjesa. A thot dikush, vallahi, me bëmë më smuth mija, një dhofsha mi 2.000 jera, a thot, ja, s'ko kështë, ja, s'ko kështë. Qeku për shnetë është i hapër, apo, mirë. Qeku për kërkimit pasunis, njeri me kërku pasuni, me punu, nuk ka qeku është me pare. Qeku i shnetës, a është i kufizum, qëre, une punoj dhe në gripë, me më gripë, më për shambullë, ja. Njerit lypin edhe angazhon edhe për të kanceri me mujtë apër. Apo, se qeku i kërkimit dunjas është i hapër në datë apër. Ska kufizim apër. Nga se qmimin i kërkimit të pasunisë dhe bizneseve është ma i madhë se qmimi shumë begative që njerës t'i kanë apër. A përse kjo qasë i gabumë është apër. E, të kështë më razëm. Mirë. A i kja thonë Allah Gjallole Jarab, qeku i udhëzimit është hapun apër. Qele kam, krejt i jepi për udhëzim apër. A shë Allah o të ti këtë gëtë shmëri? Të më thonë që kjo është, a e ka kuptu udhëzimin si srejtë. Dijen me marë, në tash dijen, me kuptu Kur'anin, me kuptu imanin, këtu pik të udhëzime qënë. A pagun? Së pëthone me pare me pagun, me shumë tjera, pa edhe me pare me pagun. Ndaj të nëzër, e kuptën t'im bësoj rahmetin Allah dhe njezatë. E kuptën rahmetin Allah dhe njezatë. Qërë e sëtë, vëllaj, kare, përëm, me arë njëri i famës, i qëka do koftë, atëm. Edhe pse, dhe më honë, kur farë do bje s'kem, heq në marë dhe jërë. Heq, edhe paguim para, me ta. He, adin kush valë. E qëka jep kë? Po, kë së jep kur gjë? E paguim para. Mirë. Me arë në njëri që, për shambull, është i sukseshëm këtë fushë, kë kur të vjenë, për shambull, juve, ja u zgjidhë problemin e caktumë, da këna problem madhë, për shambull, me pas problem me uja, me rryma, e me arë kë, s'keni me pas problem me rrymë kur, garantë, ama kë i lypë, që isha lypë, qële ka allatëm, apo, me në neqë rrymën, me në bunë natën dritë. Që, kjo më rëndësirë. Nëse Allah u gjëllë leona, para se me dërgu pejgamberin, nëse më këshme dhëmë, orëp të mi, për ja u qëni pejgamber që kam ju zritë sytë, apër, edhe zemën, edhe kam ju ka duhet që ka duhet, kam ju qënë gjëllë, sa u pagune, apër? Sa këshme pagune për Muhammedin a.s. E ka dërgu Allah u gjëllë leona falë. Falë e ka dërgu Allah të verë. Sli për njerëzë shpagim për këtë punë. Kërkom për ti e veç ti në gjithu dhe përfitatë. Përndaj të nëzër, Allahu Gjellewala, për me ngrit nga njerë rëndësin e këti udhëzimi, që njerëzit për të mire të një me kuptu, so mire me koni udhëzumë, dhe so është rëndësishme, u adërgën dhe so vështërësi në rrugën e udhëzimit, që ata të dëshmojnë nga dishmërin e sakrificës për ta kërku udhëzimin. Dhe Allah ju ka thënë në Kur'an, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّ أُمْسُبُ لَنَا. Ata që përpjekën pak, lodhën pak,
kena me uzu udhëve tona. Shikoj që subulena. Le ne hdijennehum, le ne hdijennehum, kena me uzu, kah kemi në uzu jarëm. Udhëve tona. Udhëve që shpinë të kallahu gjallë levala. Udhëve dëshme. Subule selam. Udhëve të shpëtimit që qënë të kallahu gjallë levala. Përpjekje. Sa më shumë përpjekësht. E ki dertë. Mundosh për anjën uzime. Dikush me aftohet me qaq, qaq, dikush dhe në pak ma tepër, mirë po për anës o për pjekësh, më Allah e kime arritë atëm, o zëmë dhe që ka do kohëtëm. Njerëzit këtë o zëmë e kam pagu me shumë njërët e në zëmë, Allah e atëm. E kam pagu shumë shtrajtë, në format në nëshme, jam për pjekë për këtë o zëmë. Shikoni, përshamë në Sufjan e Theur, rahimullah, si kurse kemi cikë shpeshen, thot 20 vjetë këmë bo betejet vërdushme që të mbetëm stabil, i udhëzum në namës natës. Selman e Farisiu me vitet e tëra, me vitet e tëra, ka udhëthu në komë, duke e kërku njërë në dishëm që din diqka për udhëzimin. E hertën i preft, e hertën i preft, e hertën i preft. Në forma të dryshme edhe me vjetë, edhe gjithë kun argatë, punëtur, djali i princit të konë se më farisim. Baba i tjo konë për njerët më të mdhaj në persijet. E ka pa që sërë zëtë zjarë me vlapë. Së mu në konë zemë, u i kështisht. Edhe lëpë o dhëzim, ka shku të një preft, i ka bu hizmet që aty, argat, te se u dekaj, se ka ma të më të qëto është. Kër i ka deka ati, i ka thonë, këtë regjimi gatër se më farisim. I ka thonë se me farisiu, ti për desë Allah, ku me shkone? Mas te e ku shumë e ti u dhëzumë? Ka thonë filoni që atje, te filoni atje u shkone. A nuk e ka ditë po, nuk ka duke që kjo pak me mire. Dire sa ka atë një fundi, ka thonë, e mas te e ku me shkone? Mama. Të kush? Ka thonë, ka të dhalleke, zemenu nebi, të ka arrit ty, të ka nëzonë koha e pejgamberit. E ka ditë, se ashtë koha marë Muhammedi, se ka në ku është e pejgamber? E u konë në Shamë, u konë në Farisi, u konë në Damask. Ka thonë një thërib, që atje ka me dalë, në Medina. Për. Në honë i bjerë, me shku, bagit 2000 km, s'ka pas pare. Ka shku një karavani trektave, ka honë, a më qenë në Medina, ju bëj hizmet tonë vëne. Subhanallah. Unë ju shërbej, ja u laj teshat, ja u bëj gati bukën, ja u dhe zi zjarëmin, veç dhvi me juve rrugës, mësë pëm handi qka, pëm, Pleçkit kusha, mbjell kusha, mbron kusha. Që me më përpjekje. Kur ka shku në Medina, e kanë qitë si rab. Kanë këtë e kemë rab, edhe ka blenë jahudi. E ka shtinë e punu në atë ditë. Ka punu, me bindje, se qaj pejgamber që ka me mëllëzu Allah, me të, qaj po vinë më. Dherë sa ka arë lajme se, po vjenë pejgamber të nga Mekja. Thot, se me fërësi, kam qenë në hurme naltë, të mbledh hurme, kërë kom një, kom kësu i pekzimi pe i nalti, që kjo e qaja, dhe, të regim rënqenës, Allah, qëfar për pjekje, qëfar sakrivitje, qëfar pagese, për qka? Për rëzëma. Mirë po, pastaj, pejgamberin, ja ka pagu, ta pagu në Allah, kajtë vëllaj, si jetë Allah të bashkë kërkosh, askujtë Allah si metin përshli, larga saj. E kur e kalon familjen, e kalon gjithë, e ti kalon, për me pa pejgamberin sam. E qëfar tha pejgamberin sam? Selmanun minna, alel bejt. Kjo është në piheli bejtit. Kjo është familja jam. Këto se ka thonë për Omerin, asë Ubekrin, për kërkan. Për së e ka thonë? Selmanun farisi jo. E ka gjithë dhëzimin. Andaj, do të përpjekë dhëzni jo. Do të përpjekë. Do të kërë më thirë dikush. Po të vëllahoj që më dëshpruje, më shgënyu, po përvoj. Sa thash kjo përvuj, thash 20 njonit, apën. Për një punë, thash, pianisi kuran, thash, po dështaj, pianisi, thash, e që sa e të përvuj, thash, që një dy javë dit. Me dy javë dë më bo, Hasan al-Basri, jo. Jo, Allah, jo, jo. Paguje. Dështë me pagu, me mënde, me sakrifice, me... Qysh të bjenë zotë i hesapin? Qysh të që na i faturën, ti dhush, po. A e din që të përzirë me pagu, tja, po. Mirë, po. Walladhina jahadu fina parpjeku lenehdiyennahum Allahu po ju kanë kena me udhëzu udhëve tona një udhë për gjenet kena me të shti një korridor që qënë të Allahu gjallë ora kena me të shti
nëse ti përpjekesh.